Përshëndetje, si keni ardhur në emisionin Para dhe Pasuri me mua Besart Kadian. Keni dëgjuar për reformën drejtësi, ndoshta është bërë aq e shpesh sa ndoshta ndronë dhe kanalin kur flitet për të. Por një gjë që nuk flitet aq shumë sa ç'duhet është impakti që ka patur reforma drejtësi në ekonominë shqiptare, sidomos për sa i përket çështjeve gjyqësore që kanë bizneset përkundrejt shtetit apo dhe me njëri tjetrin. Të dhëna tregojnë që në gjykatën administrative të apelit janë mbi 10.000 dosje ose mbi 10.000 çështje që pritet të gjykohen. E njëjta gjë ndodhet në gjykatën e lartë. Pra për të diskutuar pikërisht për impaktin që ka patur kjo reformë për biznesin shqiptar, po edhe korporata e investimeve që qeveria shqiptare ka krijuar tashmë me ligj, kam të ftuar zotin Ledio Brau, i cili është avokat. Ledio, përshëndetje. Përshëndetje, Besart. Për publikun, reforma drejtësi është aq e shpeshtë, e diskutohet aq shumë nga politika, diskutohet ndoshta edhe në grupet e interesit, sidomos ata që prekin direkte nga reforma drejtësi. Këndvështrimin tuaj, tashmë u bën 3 vite që ka ose më shumë që ka iniciuar si proces. Ishte një reformë e domosdoshme, por ku ndodhemi sot dhe çfarë ka prekur pozitivisht apo edhe negativisht në përsa i përket çështjeve gjyqësore për ekonominë? Atë reforma drejtësi ka pothuajse 5 vjet që diskutohet, që nga momenti që u pa nevojshme që të kishte një reformë drejtësi dhe kjo erdhi si pasojë rritjes së si pasojë perceptimit publikut, pra çfarë perceptimi kishte publiku në drejtësi dhe perceptimi le të themi që nuk ishte as pak pozitiv, pra ishte një nga pushtetet që perceptimi publikut ishte më negativ në Shqipëri. Dhe u pa nevojshme që të bëjë një reformë drejtësi, kjo dhe me ndërhyrjen e partnerëve ndërkombëtar, që problemi kryesor është shihnin ke te sistemi i drejtësisë në Shqipëri. Nisi normalisht reforma, ishte faza parë që u bën projekt ligjet, amendimet kushtetuese. Dhe tashmë kemi pothuajse mbi 2 vite, gati 3 vite që po mundohemi që të implementojmë reformën drejtësi, pra që të vi zbatimi i saj. Realisht sot nëse flasim, ju e thatë vetë qytata administrative, këtu flasim për gjykatën shkallës parë administrative dhe gjykatën apelit administrativ, është me vonesa të tmerrshme mund të themi. Sot gjykata apelit administrativ po gjykon çështje që janë në gjykuar në shkallë parë në vitin 2015 ose në vitin 2016. Pra është me 3 ose 4 vite vonesë. Ndërkohë që ligjërisht nuk do të vonohet më shumë se 3 muaj apo jo? Ligjërisht patjetër që nuk mund vonohet dhe ky ishte qëllimi i krijimit të gjykatës administrative, ku krijuar pra në vitin 2012 që u hodh ideja dhe u miratua ligji për krijimin e gjykatave administrative, qëllimi ishte pikërisht ky, që gjykimet administrative që biznesi apo individët kanë kundër shtetit, kundër administratës, të ishin më të shpejta se gjykimet që bëheshin gjykatat civile. Dhe realisht ndodhi e kundërta. Sot apo më saktë që kur u krijua gjykata administrative, për shkak të një vendimi unifikues që gjithë çështjet edhe çështjet që ishin gjykim dhe që i kapte pjesa e jurisdiksionit administrativ, do të gjykoheshin nga gjykata administrative. Që në këto moment, për shkak të numrit pakët të gjyqtarëve që ishte parashikuar në këto gjykata, filloi zvarritja e proceseve. Qofse gjykata e shkallës parë administrative e mbylli një gjykim nga 1 deri në 3 muaj, vetëm pritja për shkuar nga vendimarrja e shkallës parë në apel zgjat 3 deri 4 muaj. Të gjitha shumica e vendimeve gjithsesi apelohen apo jo? Patjetër, pothuajse të gjithë vendimet apelohen me përjashtim të rasteve, sepse shteti apelon. Të gjitha rastet kur shteti i humbet gjyqjet, i apelon. Po ngjita gjë ndodh edhe me palën paditëse që në gjykata administrative janë subjekte tregtare apo individ. Me përjashtim të rasteve, kur vlera e detyrimit sipas objektit padisë është më e vogël se 10 fish i pagave minimale. Të gjithë paditë të tjera ankimohen dhe pritja në gjykatë apeli, sepse që kur u parashikua ligji, u parashikua që të kishte vetëm një gjykatë apeli administrativ për gjithë Shqipërinë. Dhe kjo është problematika. Pa, kjo ka sjellë një hing ku të gjitha vendimet në gjithë rregullimet administrative. Dhe këtu flasim që nga pezullimet e leve të drejtimit dhe deri tek çështjet me detyrime kundrejt tatimeve apo doganave që shkojnë miliona euro apo miliona dollar, kontratat administrative. Kjo erdhi dhe si pasojë që në momentin që u ndryshua pushteti, pati shumë ndryshime sa i përket kontratave koncesionare apo të gjithë leve, licencave që ishin dhënë dhe këto të gjithë për shkak të prishjes këtyre kontratave, të gjithë palët u drejtuan qytetarëve. Po ashtu problematika që ndonte pjesa e marrëdhënieve punës, momentin që u ndryshua pushteti, u larguan shumë punëmarrës në punës civil nga administrata, të gjithë këto u drejtuan qytetarës. Pra erdhi dhe si pasojë ndryshimit të pushtetit. Dhe më pas vijim, normalisht për shkak të aktivitetit që shoqëritë kanë me shtetin, shpeshherë i drejtojnë gjykatës dhe kjo ka sjellë dhe një numër të madh çështesh. Ndërkohë numri i gjykatësve, të marrë vetëm gjykatën administrative, sa është sot, sa duhet të jetë dhe si e prek reforma në drejtësi?
Reforma drejtësi realisht nuk prek çështjet të numrit të gjyqtarëve. Sot mund të themi që kemi më pak gjyqtarë se çka pasur edhe për shkak të vettingut. Kjo ka prekur edhe gjykatat administrative, sepse normalisht për publikun perceptohet se reforma drejtësi dhe vettingu ka prekur vetëm gjykatën shtetësuese, gjykatën e lartë, që normalisht janë gjykata jo funksionale sot. Por e vërteta është që ka prekur dhe shkallët e tjera gjyqësore, siç janë shkalla parë dhe apeli. Dhe këtu flasim edhe për gjykatat administrative, të cilat normalisht ka pasur gjyqtarë këtyre gjykatave që janë shkarkuar. Në Shkodër, për shembull, nga dy gjyqtarë që ishin, njëri është shkarkuar. Dhe të gjitha këto gjykata që kanë një numër të vogël, sepse gjykatat administrative të rrethëve kanë një numër të vogël gjyqtarësh. Gjorë Kastra ka dy gjyqtarë, Shkodra kishte dy gjyqtarë, Vlora ka katër aktualisht, po pjesën më të madhe të kohës ka funksionuar me dy ose me tre gjyqtarë. Pra janë gjykata që kanë një fluks të madh çështjesh, por një numër shumë të vogël gjyqtarësh. Dhe reforma drejtësi realisht nuk e prek këtë pjesë, pjesën e numrit të gjyqtarëve. Madje po të themi që për shkak të vettingut ka ndodhur e kundërt, a numri i gjyqtarëve është ulur. Këtë do të pyesja, pra numri i gjyqtarëve nuk ndryshon, por ndërkohë vettingu ka bërë që të paktën të ulet numri. Të ulet numri i gjyqtarëve. Është ulur numri i gjyqtarëve dhe kjo ka sjellë edhe zvarritje të proceseve. Ndërkohë çdo proces i verifikimit të figurës së gjyqtarëve ka kohën e vet apo jo? Dhe po merr më shumë se ç'ishte planifikuar. Patjetër që po merr kohën e vet, ne mund të themi se deri tani kanë kaluar rreth 150 gjyqtarë dhe prokurorë. Pra për 2 vjet kanë kaluar 150, ndërkohë që subjektet gjithsej janë diku ke mbi 800. Pra ritmi është shumë më i ulët se sa ç'ishte parashikuar nga organet e vettingut. Me deduksion, me logjik do thotë që ndoshta edhe 4 vite të tjera minimalisht është vetëm procesi i vettingut. Dhe 4 vite të tjera, të paktën dhe 4 vite të tjera do jetë procesi i vettingut. Dhe pasi ndodh kjo pjesë që gjen figurat e mira të besueshme dhe është bërë konfirmimi, më pas kur të vinë në zyrë, ç'a do gjen atje? Ritmi deri tani i shkarkimeve ka qenë gjys për gjys. Pra nga çfarë kanë kaluar, vetëm nga çfarë janë nënshtruar proceset vettingut, vetëm gjysma e tyre kanë kaluar deri tani, biles është pak më pak se gjysma. Ndërkohë që prurët gjyqësor janë krede kundër, janë shumë pak. Prurët po vazhdojnë me të njëjtat ritme siç ka qenë më përpara, me 10 deri 20 gjyqtarë dhe prokurorë në vit. Pra ju po thoni që ndërkohë që janë 800 gjyqtarë dhe prokurorë që do kalojnë vettingun, ndoshta gjysma e tyre nuk janë më, duhen edhe 400 potencialisht. Duhen edhe 400, por me ritmet që kanë ndjekur shkolla magistraturës, 400 për 400 prokurorë dhe gjyqtar, duhen 20 vjet që të futen në sistem. Pra ose duhet të rriten ritmet në shkollën e magistraturës, ose sistemi gjyqësor do shkojnë kolaps. Tani është pothuajse gjysmë kolaps, por do të shkojnë kolaps total, nëse nuk do gjendet një zgjidhje për të rekrutuar gjyqtarë dhe prokurorë në sistem. Problematika nuk është vetëm të rekrutosh sasi, sepse ne i kishim. Ideja është që të ketë një cilësi të pranueshme që të plotësohen kriteret që perceptimi i publikut i gjyqësorit të jetë ai që duhet të ishte që në fillim të reformës drejtësi, pra ai që synohej nga reforma. Pra le ta bëjmë se ndoshta duke bërë pyetje po kuptoj edhe unë dhe po kupton edhe publiku. Praktikisht për biznesin do thotë që pretendon që pas një viti ose pas disa muajsh të ketë funksional gjithë sistemi. Ju thoni që duhen paktën 4 vite tjera për të bërë filtrime ose largimin e gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve, dhe ndërkohë, prurët e reja, gjyqtarët e rinj që do shkojnë në gjykatë në shkollën e magjistraturës, duan edhe 20 vjet të tjera për të krijuar. Që ishte një ritëm që është ndjekur deri tani. Deri tani ritmi këtu ka qenë 10 deri 20 gjyqtarë dhe prokurorë në vit janë rekrutuar nga shkolla e magjistraturës. Po cila do ishte zgjidhja në këto kushte? Pra kjo nuk është e parashikuar, po çfarë? Ato që rekrutohen sot i nështrohen shkollës 2 vite të tjera, pastaj kanë dhe një vit praktik, pra futen full-time sistem pas 3 vitesh. Pra ti futesh në shkollë sot. E sa është numri i studentëve për shkak në vit? Numri i studentëve është 20 student në vit. Pra, le ta bëjmë shpjegim për publikun. Ja 20 gjyqtarë të rinj që shkojnë ose kalojnë trajnimin, duhen 3 vite dhe janë vetëm 20, që do thotë pas... A që do pas 3 vitesh... Kemi 20 e shumë zonë të... Pra, me ritmet duhet pa tjetër që shkolla të rrisi numërin e rekrutimeve. Të do pysja, pra qa mund të bëhet për këtë pjesë? Pra, shkolla duhet të rrisi numërin e rekrutimeve, po duhet të kemi parasysh që në momentin që rritet numëri rekrutimeve, do ullet dhe cilësia. Dhe realisht shkolla dhe kur ka pasur mundësin të rekrutoj më shumë, për shkak të mos arritjes së pikëve, sepse duhet një kotizacion i caktuar pikësh që ti të futesh shkollën e magistraturës, nuk janë plotësuar të gjitha vakancat edhe sa kishte hapur shkolla. Dhe ky është një problem vetes, sepse mos nuk duhet bërë një kompromis që për të rritur sasinë të ulim cilësinë, sepse pastaj bie që në fund të reformës drejtësi do ndodhemi në të njëjtat kushte. Pra mund të heqim disa gjyqtarë dhe prokurorë të korruptuar, po të fusim disa gjyqtarë dhe prokurorë jo profesionist. Për mendimin tim, një prokuror dhe një gjyqtar jo profesionist është më keq se një prokuror dhe një gjyqtar i korruptuar.
Dhe sistemi ka treguar këtë. Pavarësisht se me vettingun i është dhënë më shumë trysni pjesës korrupsionit, por është shumë e rëndësishme edhe pjesa e profesionalizmit. Kuptoj, ndërkohë po të marrim pjesën e impaktit ndoshta që ka patur ose më si kuptohet nga ana e qytetarëve. Reforma drejtësisë si parim, të gjithë bëjmë dakord që duhet bërë. Nga ana tjetër, ju po thoni çështja e kohës, pra do doj kohë përveç kësaj që kemi përjetuar, do dhe më shumë kohë për të bërë e plot. Ndoshta 10 vite kam edhe gjyqtarë të tjerë të njëjtin mendim kanë. Por nga ana tjetër kostoja, sa ka kushtuar kjo reformë nga buxheti i shtetit? Kostoja mjafton të kujtojmë kostot që janë për projektimin e reformës, ekspertët e kontraktuar për reformën, organet e reja që janë krijuar, rritja e pagave, vazhdimësia këtyre organeve, kosto është me miliona euro, mund të flasim. Por e vërteta është që sot sistemi është më keq se çka qen. Ju ndani këtë mendim që është më keq se çka qen. Tip sistemi dhe sot. Dhe kur ishte korruptuar me figurat e vjetra ishte më keq se sa ç'është sot. Sot është më keq sepse është jo funksional. Pra mënyra si u krijua, se si u konceptua reforma ishte një mënyrë sipas sistemit top down. Pra filloi vettingu nga lart në poshtë. Pra filloi nga gjykata kushtetuese, gjykata e lartë dhe sot po merren me gjykatat e apeleve dhe pak nga gjykatat e shkallës parë. Dhe realisht sot nuk kemi as gjykatë lartë as gjykatë kushtetuese. Ndërkohë që nëse do niste nga poshtë lart, ishte më e mundur që pra gjyqtarët të dilnin dhe të futeshin gjyqtar të rinj. Dhe sot ndodhemi në kushtet që ne kemi dy gjykata krejtësisht jo funksionale. Dhe gjithë kjo krizë ka ardhur për shkak të këtyre vakancave absolute në gjykatë kushtetuese dhe gjykatën e lartë. Kuptoj. Edhe pyetja vjen vetvetiu. Pra, ju thoni sot duke parë çfarë ka ndodhur, po ndërkohë kushdo që ka bërë këtë reformë, si ata ekspertë ndërkombëtarë që i thoni ka kushtuar me miliona euro, po edhe ekspertët shqiptarë, po dhe vullneti politik shqiptar, si ka mundësi që nuk e parashikuan këtë gjë që është e logjikshme? Reforma të tilla janë tentuar të bëhen edhe në vende të tjera të Ballkanit, në Bosnjë, dhe në Kroaci që sot është antar i Bashkimit Evropian dhe kanë dështuar. Pikërisht një nga shkaqet pse kanë dështuar. A kanë dështuar edhe në vende të tjera? Kanë dështuar në vende të tjera dhe një nga shkaqet ka qenë politizimi i tyre. Në momentin kur një reformë bëhet kaq drastike dhe me këtë lloj sistemi top down, patjetër që do të politizohet. Dhe debati sot midis faktorëve në Shqipëri është pikërisht kjo. Opozita pretendon se nga majoranca po është politizuar reforma drejtësie. Një debati sot midis presidentit dhe majorancës është pikërisht ky debat. Sepse sipas presidentit, majoranca po ndërhyjnë që të vendosë gjyqtarët e saj në gjykatë shtetuese, që është një gjykatë shumë e rëndësishme. Dhe politizimi, pra kjo është një nga arsyet sepse dështojnë reforma të tilla kaq të mëdha dhe të projektuara keq. Pra le të rikthehemi tek parimi ose më mirë vullneti politik. Qose në fillim u pretendua që kishte një lloj optimizmi nga ndërkombëtarët, kujtoj atëherë ambasadorin Lule Vlautin, ambasadorin e Bashkimit Evropian, kur u kalua ligji me 140 vota. Ky vullnet i parë teorikisht politik është prishur pastaj gjatë rrugës sepse palët kanë menduar që gjithë procesi po manipulohet nga pala tjetër ose amendimet kushtetuese normalisht u bën me vullnetin e gjitha palëve. Pas shumë tentativash, gjitha palët janë dakord dhe është një nga rastet që kanë votuar edhe 140 deputetët pro ndryshimeve kushtetuese. Problematika lindi me ligjet, sepse kushtetuta cakton ato norma të bazë, kuadër për zbatimin e reformës. Ndërkohë që ishin shumë ligje të tjera që do të sillnin dhe zbërthimin e natyrës parashikimeve kushtetuese në mënyrë që të implementohej kushtetuta. Dhe pikërisht këtu dështoi reforma, sepse u bën ligjet duke pasur parasysh personat se kush do të zgjidheshin dhe kush do të emëroheshin në institucionet e reja drejtësisë. Ju thonë që janë paracaktuar emrat dhe pastaj janë bërë ligjet për të gjetur. Po të shihen kriteret janë të tilla që shkojnë deri në absurditet. Ke kritere që njëkohësisht duhet të ketë 15 vite punë si jurist, mos këtë qënë bashkëpunëtor i sigurimit shtetit, të di anglisht, dhe një sa shqiptari plotësojnë njësisht të kriterë, që janë njërës jo të sukseshëm, ose më sakt, jo të sukseshëm të regun privat, dhe që synojnë që të futen në organet e reja drejtësisë. Janë shumë pak, dhe pikërisht sot edhe nga kandidimet gjykatë kushtetuese, duke i fare qartë që ishin pothuajse 4 veta që aplikonin për 4 vende. Pra dhe alternativa për të përfshirë ka shumë pak. Pra njerëzit nuk plotësojnë kriteret dhe në këtë mënyrë dështoi dhe ajo në momentin që ti ke kaq shumë vende vakante dhe nuk aplikojnë njerëz, kjo tregon që ka probleme sa i përket kriterëve ligjore për të përfshirë në këto organe të drejtësisë. Dhe me këtë këndvështrim, atëherë palët politike do mbeten pa ndryshuara në pozicionet e tyre për sa i përket pikërisht reformës drejtësie. Do ju parashikoni ngërç
të përjetshëm, ndoshta gërç të përjetshëm, jo, por tani ka një gërç, kjo është aktuale, gërçi që është krijuar gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese sot ka një gërç të tillë sepse me 5 gjyqtarë nuk mundet që të bëj gjykime. Po gjykata kushtetuese sot nuk vendos dot as për legitimitetin e anëtarëve të saj. Pa janë bërë 5 anëtarë gjykatës kushtetuese. Janë 5 anëtarë gjykatës kushtetuese, njëri normalisht është proces zvetingu në apel, që edhe mund shkarkohet, pra mund të kthehemi sërish me 4 anëtar. Një anëtar tjetër që ka qenë nga gjykata kushtetuese më parë, ajo i ka mbaruar mandati, kështu që në një moment të bukur nëse vendos largohet nga gjykata kushtetuese dhe aty do krijohet një vakancë, do kthehemi prapë me 3 gjyqtarë. Që do thotë dhe sa do duhet kohë? Ndërkohë për të plotësuar. Po, patjetër që duhet kohë sepse 3 gjyqtarë të gjykatës kushtetuese nga 9 që janë gjithsej, emërohen apo më saktë zgjidhen nga gjykata e lartë. Gjykata e lartë sot e kemi jo funksionale. Pra aq kohë sa është jo funksionale, sepse të gjithë organet janë të lidhura me njëri tjetrin. Ne sot kemi vetëm presidentin dhe kuvendin. Presidenti dhe kuvendi kanë hyrë një konflikt për shkak të Këshillit të Veprimeve të Drejtësisë. Pra janë konflikte të tilla që në vende normale do zgjidheshin nga gjykata kushtetuese. Marrim rastin e Polonisë, dhe Polonia ka pas një reformë rrënjësore në drejtësi, dhe pse është antar i Bashkimit Evropian, ka pasur sulme të shumta edhe atje për politizim të reformës në drejtësi. Por ama konflikti në Poloni është zgjidhur nga Gjykata Evropiane e Drejtësisë. Pra ka një mekanizëm për zgjidhjen e konfliktit. Gjithu është në Shqipëri, i vetmi mekanizëm është Gjykata Kushtetuese, që duhet vendosë në lidhje me konfliktit midis organeve kushtetuese. Pra aq kohë sa ajo vetë nuk ekziston, jemi në një situatë të. E ta kuptoj qartë. Pra ju thoni që presidenti ka zgjedhur një anëtar Gjykatës Kushtetuese, gjithashtu parlamenti. Por këtë kajsa janë zgjedhur ka konflikt. Ndërkohë me kohën do duhet që dhe gjykata e lartë të çojë përfaqësues ose të zgjedhë. Gjykata e lartë zgjedh hap vakancat për 3 vendet gjykatës kushtetuese, kandidojnë persona dhe gjykata e lartë me shumicë vendos se kë do çojë në gjykatë kushtetuese. Pra për 3 vakancë. Po ndërkohë gjykata e lartë vet është jo funksionale. Dhe për sa kohë bëhet funksionale? Gjykata e lartë sot ka një gjyqtar që është Ardian Vorani, që besoj e kemi dëgjuar të gjithë për shkak se është dhe kryetari i Këshillit të Veprimeve të Drejtësisë. Ardian Vorani vetë sot është mbi 6 vjet jashtë mandatit të tij në gjykatën e lartë. Normalisht janë dhe 3 anëtarë që janë në proces për të zgjedhur që vinë nga jashtë radhëve të gjyqësorit, pra mund të fundin edhe 3 anëtarë në gjykatën e lartë dhe mund të bëhet me 4 anëtarë. Edhe në këto kushte, gjykata e lartë sërish nuk është funksionale për të zgjedhur 3 anëtarë të saj në gjykatë kushtetuese. Po jepni një po shkruaj një panoramë ku ndoshta edhe për vitin e ardhshëm nuk do kemi as gjykatë të lartë, as gjykatë kushtetuese, po thonë. Me si duket situata në këto lloj kushte, konflikti që janë në organet kushtetuese me njëri tjetrin, vështirë duket që të ketë zgjidhje për gjykatë kushtetuese dhe gjykatën e lartë edhe për vitin e ardhshëm. Vetëm institucion që pritet krijohet është SPAKU, zgjidhet dhe prokurori i përgjithshëm, dhe prokurori i përgjithshëm është vend rrugë në duar për të zgjedhur. Ndërkohë që për SPAKU ka debate, a mund të filloj funksionimin, a mund të fitoj personalitetin juridik me 8 prokuror, sepse kushtetuta ka të përcaktuar qartë që duhet të jenë të paktën 10 për të krijuar. Por gjithsesi kjo varet nga KLP-ja çfarë vendimarrje do të ketë për këtë rast. Pra situata është me të vërtetë e zymt dhe nuk duhet harrojmë sot që në gjykatën e lartë janë mbi 30.000 çështje që presin të. Këto do thoja po pikërisht. Pra gjykata e lartë ka 30.000 çështje që 30.000 çështje. Do duhet gjithsesi do presim sa të krijohet e plot. Gjykata e lartë kur ishte në funksionalitet të plot, një çështje për të shkuar nga gjykata e apelit për të gjykuar gjykatë lartë merrte 3 deri në 5 vite. Tani do të shtojmë edhe këto 3 vitet që nuk ka funksionuar. Pra nëse do funksionojë me të njëjtat ritme, do duhet 8 vjet, pra 6 deri në 8 vjet që të zgjidhet një çështje nga gjykata e lartë. Letë se unë kam gjuar kaj shpesh reformën drejtësi, duke që së është fusha ime ekspertizës, për mundohem ta kuptoj unë që të ndoshtë të ja themi dhe publikut. Pra, kemi pjesën e gjyqësorit, gjykata kushtetuese, gjykata më rëndësishme, sërisht ka vakanca, do të duhet plotësohet nga gjykata e lartë, gjykata e lartë sërisht ka mungesa të gjyqtarve që do duhet plotësohet pa të qojnë në gjykatën kushtetuese. Ndërkohë, përveç sa kemi prokurorinë e cila deri diku mund të gjej. Prokuroria mund të jetë organi vetëm që po vihet në vi. Dhe gjithë diskutimin që bëhet, SPAKU, që njerëzit e kanë gjuar kaq shpesh. SPAKU është pjesë organ e prokurorisë apo jo? Pra, është pjesë e prokurorisë, funksionon në mënyrë të pavarur nga prokuroria, do të merret me krimet e rënda, me krimet nga funksionarët e lartë publik. Pra, do të zëvendësojë gjykatë prokurorinë e krimeve të rënda. Po për shkak të status. Do zvendësoj prokurorinë e krimeve të rënda. Prokurorinë e krimeve të rënda. Nga momenti që krijohet SPAKU nuk do të funksionojë prokuroria e krimeve të rënda. Dhe BGH-ja do të jetë pjesë e SPAKU-t dhe BGH-ja do të merret me pjesën e hetimit. Pritën të futen diku ke 60 hetus
si pjesë e BKH-s. Do trajnohen oficerët e policisë gjyqësore që janë pjesë e BKH-s, do trajnohen prokurorët që do jenë pjesë e SPAK-ut dhe do të nisin hetimet për ato vepra që kanë në juridiksion SPAK-u. Pra, argumenti juaj është që vetë vërtet po krijohet organi i akuzës dhe ndoshta mund të krijohet më lehtësisht se sa çfarë. Po ndërkohë si qytetar, reforma drejtësisë do thotë që unë të mundem të shkojmë në gjykatë dhe të marr lehtësisht një vendim të shpejtë. Qytetarët dhe biznesi normalisht kanë prirjen për e zgjidhjen e gjejnë në gjykatë dhe jo në prokurori dhe në SPAK. Që thotë për qytetarin, reforma drejtësisë dhe për vitet e ardhshme është në gjykatë. Për qytetarin dhe biznesin, reforma drejtësisë deri tani është e dështuar dhe nuk ka një deadline se kur do të fillojë funksionimi i plot i gjykatave, sepse me kalimin e kohës edhe gjykatat e apelit po kthehen në jo funksionale. Gjykata e apelit e Tiranës sot është me gjysmën e gjyqtarëve që ka të parashikuar në organik. E gjitha kjo sjell zorritje të proceseve. Po pse po ushqehet publiku, populli, ta quaj me lugën bosh, ku i thuat që kur krijohet SPAK-u është gjithçka do ndryshojë në Shqipëri. Kur nisi reforma drejtësi, piksynimi kryesor ishte peshqit e mdhenjë në burg. Dhe normalisht peshqit e mdhenjë në burg, kjo është një kompetencë e SPAK-ut dhe nuk ka të bëjë shumë me gjykatat. Ndërkohë që biznesi nuk e ka vetëm të peshqit e mdhenjë, por biznesi ka interesin edhe që të zhvillojë edhe konfliktet, jo vetëm konfliktet midis biznesit dhe shtetit, por edhe konfliktet mes vetë bizneseve janë shumë të rëndësishme për të zgjidhur në një kohë sa më të shpejtë. Momenti që zvarriten me vite të tëra dyert e gjykatave, patjetër që kjo sjell përgjegjësim edhe në klimën e biznesit siç realisht ka sjell. Ledio, je biznesi huaj, do të vish në Shqipëri dhe i thuhet që prit pak ose më mirë gjërat janë mirë sepse po bëhet reforma drejtësi. Kundërshtrimin e biznesit të huaj që nuk merret fare në politikën shqiptare. E beson këtë gjë me këto që po më thoni juve apo është do ishte skeptik? Biznesi huaj do të ishte shumë skeptik për të përfshirë në iniciativa të mëdha në Shqipëri. E para është në ndryshimi i legislacionit. Mënyra se si ndryshon legislacioni në Shqipëri është e frikshme dhe në momentin që nuk ka një gjykatë kushtetuese, është shumë e vështirë që për çdo grup interesi të arrijë të mbrojë drejtat kushtetuese, siç është një nga drejtat kryesore është sipërmarrja e lirë. Mos harrojmë ndryshimin që u bë për lojërat e fatit, mos harrojmë korporatën e investimeve. Që janë çështje që të gjitha mund të çojnë gjykatë kushtetuese. Të gjitha mund të çojnë gjykatë kushtetuese, mund të pezullohen dhe mund të konsiderohen antikushtetuese. Pra të gjitha këto janë problematika që në një vend normal zgjidhen. Ndërkohë që në Shqipëri për shkak mungesës gjykatës kushtetuese e ket pamundur për të zgjidhur. Dhe në momentin që ti je një biznes i huaj dhe tenton të futesh një biznes në Shqipëri apo siç është çështja e plastikës, po përfitet që do të ketë ndryshime në legislacion. Edhe sa i përket plastikës, dhe kjo do të sjellë probleme sepse askush nuk mund të drejtohet gjykatës kushtetuese ose më saktë mund të drejtohesh, por nuk jep zgjidhje. Sot gjykata kushtetuese ka rreth 150 çështje që pres. Edhe shumë faleminderit që ishe sot në studio dhe ndoshta për kaq minuta sa patëm munduam të kuptojmë këtë problematik disa vjeçare tashmë në drejtësinë shqiptare. Faleminderit. Faleminderit. Do jetë emisioni Para dhe Pasuri me mua Besar Kadia për diskutimin kryesor që në gjykatën e lartë janë mbi 30.000 çështje që presin të gjykohen dhe në gjykatën administrative mbi 10.000 çështje. Shihemi sërish të mërkurën e ardhshme.